Mendoni va, ka ekstremizëm në trojtë shqiptare? Unë e parimisht e kam thonë në për shumë Si ta identifikon nëse ka? emisione, domethënë, se nuk ka fenomen të ekstremizmit fetar islam, domethënë, tek shqiptarët. Mund këtë individ që kanë mendime, domethënë, të cilët kalojnë atë normën mesatare, mirë po atë janë, domethënë, dukuri aq të vogla, sa që nuk meritojnë të i jepet kaq zhbuj sikurse i jepet. E para, e dyta, nëse ka individ që kanë domethënë qëndrime të gabuara në konceptimin e parimeve fetare, ato nuk mund të zgjidhen në formën sikurse veprohet ana, me bujë mediatike, me do thotë thirrje për linçim, me tentativë për të marginalizuar tërësisht ata, por kundazi debati, eliminimi i shkaqeve, drejtësia, para se gjithashtu drejtësia absolute, drejtësia e paanshme, domethënë në verifikimin e rasteve një nga një, domethënë, pastaj kualifikimin e tyre, rehabilitimi i tyre, risocializimi i tyre, domethënë njerëzve që kanë pas mundësi për shembull të bëjnë veprime që kanë ngjyra ekstremiste, po pastaj janë bë pishman sepse nuk e kanë kuptuar ata mirë, domethënë veprimin që kanë bërë, dhe shoh kohëve të fundit kanë iniciativë të disa studiosve që mirën me studime sociale që kanë kuptuar mirë për famën e problemit dhe ja ofrojnë domosdoshmë si alternativë edhe institucioneve domosdoshmë të shteteve tona që të kenë kujdes në qasjen ndaj individëve që mund të kenë domosdoshmë ndoshta mendime të gabuara ose ekstreme, se forma se si është duke qasë media edhe kohën e fundit domosdoshmë edhe gjyqësia padyshim se na le përshtypje të kuptojmë se tentohet të promohet një ekstremizëm i cili nuk ekziston, se është e njohur domosdoshmë çdo aksion prodhon reaksion. Edhe çdo padrejtësi pastaj prodhon domosdoshmë rezistencë asaj padrejtësie. E sigur se dikush don të prodhon domosdoshmë fenomen nga individ caktuar që mund të kenë domosdoshmë mendime ekstreme ku me debate dhe me bisedë edhe me risocializim, rehabilitim tyre mund të tejkalohet ajo situatë në kalimin nga raste individuale në raste grupore që pastaj të krijohet fenomen i caktuar i cili do të bëhet me veti domosdoshmë ekstremizmi si bërtham i mendimeve. Nëse kjo bëhet me qëllim, padyshim do të është agjent shumë e rrezikshme për shoqërinë tonë, për shtetet tona, do të ketë pasojë afatgjate, fundit ato domosdoshmë historia do të zbulon, do të studion, do të meten të fshehura ato gjëra, do të dalin shesh, sepse sikurse dimë tash shumë gjëra që kaluam mendoshim se janë top sekrete, tani me skandale të caktuara dalin shesh domosdoshmë edhe detajet më të imta. Kështu që a mos flasim për Zotin, i cili shef të gjitha gjërat dhe ajo është i cili me urtësinë e vet i nxjerr shesh edhe shumë sekrete, se njerëzit kanë menduar se kanë më mbet sekretet përgjithmoshme ato. Dhe për këtë shkak mendoj se ata luajnë në një kartë shumë të rrezikshme dhe nuk është as pak e ndershme, fisnike jo se jo, kombëtare jo se jo, përfetare mos flasim. Dhe ata njerëz nuk kanë të mirën popullit vet as vendit vet. Unë që sa kohë jetoj me një komshi besimtar, mirë po këto media po duan të më paraqesin të rrezikshëm, ndërsa unë me komshin kam krejt raporte shumë të mira, him dalim me ta, nuk është i zhurmshëm e kështu me radhë. Po kjo është ajo që unë e përmendëm edhe pak më herët, domethënë mediat mundohen ta shfaqin domethënë një realitet keqësisht tjetër nga ai cili na e jetojmë përdit, secili në lagjën e vet, secili në qytetin e vet, secili në fshatin e vet, secili në shtëpinë e vet madje. Ata mundohen të paraqesin domethënë një figurë shumë agresive, shumë intolerante, shumë dëdhënshme të një njeriu fetar. Sipas kuptimit tim me qëllim që ai rikthimi i rinis domethënë në fe të ndalet ose të shtohen presion ose të shtohen peripecitë dhe pengesat në rrugë. Mirë po ata arrin se domethënë puna e bindjeve është shumë më e madhe se sa trysnit edhe presionet që i bëhen. Madje trysnit dhe presionet këtë njeri që ka bindje të fuqishme parimore fetare e bëjnë edhe më të paluhatshëm, e bëjnë edhe më të çelekte, e bëjnë edhe më të vendosur. Madje këto sprova, sikur se do dihet fetarisht, domethënë shndrohen në dhunti pastaj. Çdo sprovë me të cilën sprovohet besimtari, nëse reziston dhe qëndron, bëhet më i fortë. Andaj sikur se thotë edhe Omar Muhtari, që është i njohur domethënë për rezistencën e tij kashi kolonialistëve në Libi, thotë çdo goditje që nuk u vret, ai bën edhe
më të fortë, dhe kjo është realitet domethënë. Edhe këtu ata gabojnë në mënyrë domethënë në taktikën e veprimit të vet. Përderisa ata bëjnë hapa domethënë të nxituara, pa pasur realitet të tillë të cilën e pretendojnë ata, faktikisht ata janë duke shërby lëvizjen e rikthimit të rinisë në fe. Ata janë duke i sprovu para kohe, janë duke i pjek para kohe, janë duke i bë të bindur në parimet fetare, domethënë se po, që ka e vërtet se ka njerëz të cilët për shkak të botkuptimeve të tyre antifetare do të mundohen të bëjnë çmos, të shkelin të gjitha rregullat e ndershmërisë, të gjitha rregullat e humanizmit, të gjitha rregullat e profesionalizmit, vetëm të njollosin një shpresë të caktuar shoqërisë me lloj njollash. Për atyre më të rrezikshme, të cilët mund të shkaktojnë, do thotë, burgosjen e njerëzve me vite të tëra. Padrejtisht. Edhe padyshim se Izedar në këtë zullum, në këtë padrejtësi, është edhe ai njeriu që ka shkruar një artikull islamofob dhe antifetar kundrejt një individi ose një shteti të caktuar. Edhe na fetarisht e dimi domosdoshmë se thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kush bëhet shkak me gjysmë fjalë për të vrarë një njeri me gjysmë fjalë, e merr mëkatin sikur sa ai që ka vrarë. Edhe këtë rast secili gazetar, secili opinionist, secili njeri që e ndihmon procesin e stigmatizimit të një shteti të caktuar shoqërisë, të hoxhallarëve, të aktivistëve që mundohen domosdoshmë të përhapin mirësitë e fesë islame në rrjetin e shoqërisë tona, që të shfaqen ata si ekstremista, madje terrorista, dhe të burgosen padrejtisht ata do të kenë hizën atë zullum. Ndoshta ai nuk e beson gjykimin e Zotit ose drejtsinë absolute të Zotit, mirë po le të jetë i bindur ai dhe të gjithë na jemi të bindur se ai drejtësi ka me kap atij që në dynjë para se me kap atë ditën kur dalim para madhërisë Allahut fuqishëm.